Zoni dhe zotri, përshëndetje, këtu e në lajmet e orës 20, fillimisht kryetituit. Stacioni autobusve në Prishtini ka ndërprerë të gjitha linjat autobusve për në Beograd. Vendimi është marë pasi që individ të papërgjithshëm kanë blerë bileta dhe gjatë rrugës kanë kërkuar të zbresin nga autobusi. Seanca për votimin e Ramush Haradinajt për kryeministër të vendit do të mbahet nesër në orën 16, por mandatari për krimin e qeverisë gjatë ditës ka deklaruar se ende nuk i ka emrat e ministrave. Kosova shumë shpejt mund të bëhet pjesë e OKB-s, një media beogradase shkruan se SBA nëpërmjet një plani të familjes Clinton synon të dërgojë një rezolut me të cilën Kosova merr statusin e vëzhguesit. Shkupi nuk do të ketë asnjë kandidat shqiptar për kryetar nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, kjo është kërkesë e Zoran Zajevit të LSDM-s që ka marrë miratimin e Alia Metit të BDI-s. Komuna APS ka nisur rënimin e objektit të vjetër të shkollës së mesme të arteve aplikative Odise Paskali, komuniteti artistik dhe shoqëria civile u shfaqën kundër, por autoritetet parashikojnë se objekti nuk kishte nënmbrojtje. Espresso, asgjë më shumë. Nuk e tha se po e ruan ekskluzivitetin për kuvend, por e pranoj se ende nuk i ka listat e njerëzve që do t'jen pjesë e kabinetit të ti. Kështu mandatari për krimin e qeverisë Ramush Haradinaj ju është përgjigjur gazetarve në paraqitjen e fundit publike para ditës e nesërme, ku do të kërkoj në kuvend votën për kryeministër. Çështja e vijës kufitareve në Malinezi ka kohë që nuk është tema më rëndësishme në vend. Por me votimin e qeverisë re, kjo çështje duket se do të nxirret nga sirtarët. Të paktën kështu po paralajmëron mandatari për kryeministër Ramush Haradinaj, i cili sa ishte në opozitë, fuqishëm kundërshtonte marrëveshjen me Malin e Zi. E këtë qëndrim duket se nuk e ka ndërruar. Qëllimi është në korrigjum, në këtë në të drejtë. Kufiri i Kosovës me Malin e Zi është në çakor dhe në kullë dhe në përmaja të larta. Por dalimi do tjetë që nuk do t'i humbë në kohë venit, pa nuk talojmë i temë për e sysh diku në pritje, do t'i efet një epilog i drejt. Këto komente Haradinaj i bëri deri sa vizitoj Këshillin e Rinisë Evropiane këtë të premte. Këto tha se të shtunën do të ketë seancë për votimin e qeverisë ti, por e pranoj se ka një lloj problemi. Edhe lista e kabinetit, jam në plëcim, po i kom të vështësis, mi kam përvala a fejtema. Haradinaj para të rinjve foli edhe për largimin e tyre nga Kosova, bile bërë një zotim për ta. Një përmëtim, një zotim publik që do t'i bojnë zidhje qytetarëve të venit këtu. Ta zotimi është publik, por edhe një zotim qeverisë, është një mobilizim qeverisë, si gjitha instancave. Ndërko, këtu i nominuari për shef qeverie në nënshkroj një deklarat me këtë organizat. E përmbajtjen e tregoj udhëheqësi kësaj të fundit. Të punoj gjatë mandatit të ti për fuqizimin e gjeneratës së re në institucionet e Republikës Kosovës. Mandatari për kryeministër këtu tha se të rinjet në qeverisjen e ti do të ketë perspektive evropiane. E ndërkohë Partia Demokratike e Kosovës nuk kanë njoftuar zyrtarisht për emrat e kandidatëve të saj për ministra. Kryesia që umblodhë ja latë drejtën e zgjedhjes së tyre, kryetarit Kadri Veseli. Me mëngjes umblodhë kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës. Pas rizgjedhjes së Kadri Veselit kryetar kuvendi, temi ishte formimi i qeverisë, ku i pari akës Ramush Haradinaj është mandatar. E kur mbledhja përfundoi, nën kryetari PDK-s Enver Hoxhaj tregoi për epilogun e takimit. Sot nuk ka pas asnjë debat për asnjë emër. Kem fol për profilin e tyre, kem fol për prioritetet që duhet të ketë qeveria e ardhshme e Kosovës, kem fol për atë që ne si Parti Demokratike qëndrojmë fuqishëm mbrapa kryeministrit Haradinaj. Por ky mohoi që në këtë takim rreth një orësh të jenë përmendur emrat e përveçëm për të marrë drejtimin e ministrive. Megjithatë, ky dha një afat kur emrat do të publikohen. Është mandat i kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës që del me disa propozime dhe mandej kryesia të miraton. Zoti Veseli u dhëheq partinë gjatë ditës së sotme. Hoxha i foli edhe për çështjen e demarkacionit me Malin e Zi, ku i nominuari për kryeministër Ramush Haradinaj e ka kundërshtuar Tashë Sako si pjesë e opozitës. Një gjë e di që kjo temë nuk është temë ndërshtetërore mes Kosovës dhe Malit Zi,
ka qenë teme politikës e mbrëmshme dhe politika e mbrëmshme qeveria e re do duhet ta adreson. Si pas marveshës së partive të koalicionit, PDK do t'i drejtoj 6 ministri, nga 21 sa janë në tërsi. Atyre do t'u takoj si pas marveshës Ministria e Shëndetësis, ajo e Drejtësis, e Financave, Ministria për Kulturin i dhe Sport, si dhe Ministria e Integrimeve Evropiane. Por Partia Demokratike e Kosovës ka paralajmëruar një mbledhje të kryesisë edhe në këto momente, nga cila pritet të zbardhën emrat e kandidatëve për ministra. Për Klan Kosova, kam suar nga bërimet e veta emrat e njerëzve që bashkë me Ramush Haradinajn do t'i kërkojnë nesër votat në kuvend. Disa prej kandidatëve për ministra janë të rinjë në politikë. E ka kërkuar me ngulm që shumë vite dhe me gjas do t'a marrë të shtunën. Ramush Haradinaj po bëhet gati të rikthehet në postin e kryeministrit të vendit, të cilin e ushtroi vetëm 100 ditë. Në fund të vitit 2004 dhe fillim të 2005-ës, a i prin një koalicioni të gjerë qeverisës, ku bëjnë pjesë shumë parti. Bashkë me AK-n e ti do të jenë edhe partnerët e Panit, Nisma dhe PDK, AK-rëja e Begjet Pacolit dhe Lista Serbe. Për rjedhoj, Haradinaj do të ketë 5 zëvendësa të postit të ti si shef qeverie. Të premten janë bërë publik emrat e pothuaj të gjitha tyre që marin detyra në ekzekutiv. Klan Kosova ju të regon kush janë ata. Haradinaj do të ketë 5 zëvendësa. I pari është Begjet Pacoli i AK-rës, i dyti Enver Hoxha i PDK-s. Zëvendës kryeministër do të jetë edhe kryetari i Nismës Fatmir Limaj, ndërsa që këtyre treve u bashkohet Dardan Gashi, i njohur si ish ministër i listës Rugova e po ashtu edhe një përfaqësues i komunitetit sërb. Ministri do t'i udhëheqin këta politikan. Begjet Pacoli, pos si zëvendës kryeministër, do të jetë edhe shefi diplomacisë. Nga AK-rë vjen edhe Valdrin Luka që do të udhëheqë zhvillimin ekonomik. Edhe Ministria e Mjedisit i takon kësaj partie, atë pritet ta menaxhoj Albena Reshitaj. AK-rë ka privilegjin të drejtoj edhe punët e brendshme, ndërsa minister pritet të bëhet Flamur Sefaj. PDK do të ketë më së tepër me dikastere. Besim Beqaj do të jetë ministri financave. Abelard Tahiri e ka nderin të jetë shefi drejtësisë. Ministria e Kulturës pritet të udhëhiqet nga Enver Hoxhaj ose Recep Hoti. Ajo e integrimeve ka për udhëheqës Uran Ismailin, ndërsa PDK ka mbetur ta gjej edhe një drejtues për Ministrinë e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë, e po ashtu edhe për atë të Shëndetësisë, ku si emri më i përfolur për ta menaxhuar atë është ish deputeti Bekim Haxhiu. Mbasi insistimi me çdo kusht për të qenë kryeministër i ka kushtuar Ramush Haradinajt me shumë pak dikastere qeverisëse. AK-ja e ti merë vetëm dy sosh, ish generali UQK-s dhe TMK-s Rustem Berisha do t'a udhëheqë ministrinë e FSK-s. Pali Lekaj ndërkaq do të jetë shefi infrastrukturës. Nisma për Kosovën, pos postit të zëvendës kryeministrit, fiton edhe tri ministri, atë të punës, tregtisë, industrisë dhe arsimit. Këtë të fundit pritet t'a drejtoj Valdete Bajrami ose Shqyqyri Bytyqi. Lista Serbe ja ka arritur t'i kap tri ministri nga Haradinaj, pos postit të zëvendës shefit të qeveris. Atë të bujqësis pritë t'a utheq Nena Drikalo. Ministria e këthimit i besohet edhe kësaj radhe Dalibor Jevtiqit, e pushteti lokali është dhën Ivan Teodosjevic. Dy ministri tjera, jo e administratës publike dhe një tjetër pa portofol, janë rezervuar për pakicat jo shumicë. Ministria e fundit, ajo e diasporës i takon Dardan Gashit, që dikur ishte udhëheqës i ambientit dhe planifikimit hapsinor. Kadri Veseli e mori sot vendimin e parë në mandatin e dytë si kryetari i kuvendit, bashkë me kryesinë caktoi kohën e mbajtjes së seancës në cilën do të votohet qeveria e re. Kadri Veseli ju është kthyer detyrave të mëparshme. Një ditë pasi u rrit zgjall si kryetari i kuvendit, ai mblodhi kryesinë. Këtu bashkë me nën kryetarët e kuvendit thirrën seancë të jashtëzakonshme për të shtunën në orën 16, pasi që kanë marrë 45 nënshkrime të deputetëve. Pikë vetëm me rendit të ditës do të jetë votimi i qeverisë që për mandatar ka Ramush Haradinajn. E duke qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës u zotua se nuk do të jetë kryetari i kuvendit nëse Haradinaj nuk do të jetë kryeministër.
Këtu foli edhe për listën sërbe duke garantuar se kanë marveshje me ta që të votohet edhe qeveria. Në qëpë se dikur kështë ka synim që ta bëj listën sërbe, ta i përbolizoj rolin e tyre për hirë, po ina o politik nuk është e mirë për këtë vend. Kur nuk do ta udhëheq këtë vend Serbia. Por para gazetarve Veseli foli edhe për gjëra tjera, tha se do të ketë veting në Kosovë. Do të përfshin jo vetëm sistemin e drejtësisë dhe sistemin e sigurisë, po një të kohë do të përfshin edhe sistemin politik. Propozimi im do të jetë shumë i qartë për gjithë ne që jemi politik, po një të kohë edhe për gjithë familjare tonë. Kreu i kuvendit dha një arsye për këtë ide që nga ai nuk është dëgjuar më parë. Shko deri në fund dihet e vërteta për secilin prej nesh, për arsye se kemi pas shumë politik, ka njerëz cilët dhe në fëtë janë të involuar në gjërat kësia dhe flasin, për arsye se e bë edhe si mod, sa ma shumë involuar të denotësosh gjoja krimen. Shkojmë dherim fondë. Këto Veseli garantoj se do të punohet që gjdo qytetar të njët i barabart para ligjit. I pari i kuvendit premtoj se do të punohet shumë në zhvillim ekonomik arsime shëndetësi. Pos kësaj tha se të gjitha marveshjet para zgjedhore me sindikatat do të zbatohen në përpikri. Përfaqësuesit e listës serbe do të qëndrojnë nesër paraditën në Beograd, ku do të zhvillojnë konsultime me shefin e zyrës për Kosovë, Marko Gjuricin. Takimin e ka paralajmëruar ky i fundit për në orën 10:30. Edhe dje lista serbe ka konfirmuar lidhur me pjesëmarrjen në qeverinë e Kosovës se do të konsultohet me presidentin serb Aleksandar Vučić, si dhe me Gjuricin. Albin Kurti i vetëvendosjes se ka komentuar sot zgjedhjen e Kadri Veselit për kryetar të kuvendit, ai ka shkruar në Facebook se 62 vota për Veselin teknikisht janë shumicë, por realisht s'janë për arsye se s'janë shumicë e votave shqiptare. Sipas themeluesit të vetëvendosjes, votimi Veselit me votat e listës serbe nënkupton kapjen e dy fishtë të Kosovës nga Serbia. Kurti shtoi se nuk është hera e parë që shqiptarët duhet të përballen me krajl e me mbret. Ndërko edhe opozitari tjetër Isa Mustafa po shfaqet kritik ndaj koalicionit të ri, nërsa po zotohet se Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të votoj qeverin e Ramush Haradinajt. Pas këti takimi, ndonë rrugëtimin e përbashkët politik. Lideri Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, një javë më vonë tregoj për këshillën që i kishtë dhënë Bezgjet Pacollit të AKR-s. Po del se kjoj fundit nuk e dëgjoj. Dhe mendoj që kanë bërë gabim, dhe unë kom thonë Zotit Pacollit harë në kërim takuar me te, se po të konsideroja unë që është mirë që të bëjmë një koalicion me PDK-n, atëherë edhe unë do të mersha një vendim t'il dhe do të thësha eja ti me mu. E tash, kryesia LDK-s që nga e premtja ka marrë vendim që ti vështirsoj punën qeverisë dyshimt, si që quanaj të Haradinaj, pjesët të cilës është edhe partneri ti Pacolli. Ne nuk do të përkrahim aktet cilat qeveria do të sjellë në kuvend, sepse konsiderojmë se është një qeveri shumë fragjile dhe e ndërtuar mbi bazën dyshimta. Refuzim të menjëhershëm nuk do të ketë për temat mëdha, siç është ajo për krijimin e ushtrisë së Kosovës dhe asociacionin e komunave serbe. Për këto ligje LDK-ja do të kërkoj argumente të forta për t'i bindur t'i votojnë. Këta kanë qenë shkaktarët kryesor të turbullirave dhe të lovive cilat janë bërë gati 2 vite me radhë kundër këtyre marveshjeve dhe kur ata t'i sqarojnë opinion, atëherë ne do të ulemi dhe politikisht merremi vesh se çfarë do të vendosim lidhur me përkrahjen ose mos përkrahjen. Megjithatë, sipas Mustafës, kjo nuk do të thotë se do të bëjmë bashk opozitarizëm me vetëvendosjen. Sipas kreut të LDK-s, secili do të kundërshtojë në mënyrën e vet gjërat me të cilat nuk pajtohen. Këtë ata do ta bëjnë në mënyrë demokratike. Gazeta serbe Telegrafi shkruan se amerikanët kanë një plan për t'i siguruar në fakt Kosovës ulse në Kombet Bashkuara. Si pas tyre, plani amerikanë është që të dërgojnë një rezolut në asamblene përgjithshme duke anashkaluar këshillin e sigurimit, me antës e cilës Kosovës do t'i mundësot një ulse si veshguese në OKB. Si pas njëti të shkrim, shëbat janë shumë të interesuara, madje edhe më shumë se Kosova, që të bëhen pjesë e dialogut në Bruxelles mes Kosovës e Serbisë.
Telegrafi shkruan edhe për një letër të kongresmenit amerikan Elliot Engel, që i ka dërguar Federica Mogherinit, ku thuhet se Serbia nuk është gati për BE. Kjo po bëhet sipas gazetës që të ngadalësohet rruga e Serbisë në BE derisa Kosova fitoj ulsen e saj në OKB. Mediumi serb pretendon se ky është një plan amerikan që mbështetet nga familja Clinton dhe sponsorizohet nga lobistët shqiptar në Amerikë. Këshilli Gjyqësor i Kosovës dhe Komisioni Qendror Zgjedhor kanë arritur marrëveshje që para certifikimit të kandidatëve për zgjedhjet komunale do të përdorin raportet e gjykatave në shkallë vendi. Kjo është hera parë që praktikohet diçka e tillë. Këtë bashkëpunim në mes KGK-s dhe KQZ-s se kanë përshëndetur ambasadorët e vendeve të Quintit. Këta diplomat apelojnë të KQZ-ja që të diskualifikojnë në pajtim me ligjin e Kosovës ata kandidat për cilët gjykata kanë certifikuar dënimet përfundimtare në 3 vitet e kaluara. Sipas tyre, hapi parë në zgjedhjen e zyrtarëve të besueshëm dhe të përgjithshëm është që të sigurohet se të gjithë kandidatët i plotësojnë kushtet minimale të besimit publik sipas ligjit. Nga 19 kompetenca vetanake sa u garanton ligji për veçeverisje lokale, komunat nuk po i ushtrojnë ekskluzivisht asnjërën. Sipas një raporti të prezantuar nga GAP, sa kanë kompetenca vetanake, komunat pushtetet lokale nuk arrinë që t'i realizojnë një varë kompetencash, duke ju nënshtruar komplet niveli qendror. Në këtë raport të institutit GAP, i cili ka analizuar se sa kanë realisht komunat kompetenca në zhvillimin ekonomik lokal, menaxhimin e pronës komunale, menaxhimin e mbeturinave, furnizimin me ujë, mbrojtjen e mjedisit dhe shërbimet e tjera publike. Bekim Saliu nga instituti GAP mori si shembull furnizimin me ujë që ligji mban për gjithë komunat, ndërsa në praktikë është kompetencë ndërmarrjeve publike regionale, e cila jep llogari Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik. Ai shtoi se njësoj është edhe me menaxhimin e mbeturinave. Do të shkojmë me informacionin në Shkup, ku BDI Ali Ahmetit po negocion me LSDM-n në Zoran Zajevit për kandidatin e për kryetar të kryeqytetit të Maqedonisë. Zajev po kërkon nga Ahmeti që të mbështetet kandidati i partisë së tij që të fitojë në raundin e parë. Nëse marrveshja arrihet, kjo do të jetë hera e parë në historinë e Maqedonisë që partia më e madhe shqiptare nuk ka kandidat për kryetar komune, dhe pse më shumë se 20% e shqiptarëve jetojnë në Shkup. Kjo do të thotë se shqiptarët nuk do të jenë në gjendje të ofrojnë mbështetje për një kryebashkiak shqiptar në Shkup. Motivi kryesor i Ahmetit për të pajtuar me kërkesën e Zajevit është që BDI-ja të shmang një përballje drejt për drejt me partinë Besa në Shkup dhe një disfat serioze. Besa konsiderohet si favorite për këto zgjedhje, veçanarisht në Shkup, ku komuna Çairit është bastioni më i fort i tyre. Kthehemi me informacionin nga Prishtina, dhe njoftojmë se stacioni i autobusëve i kanë uluar linjat e autobusit drejt Beogradit. Sipas drejtorit Ylber Çitaku, kjo është bërë me marrëveshje me kompanitë që kanë këto linja. Kompania e udhëtimit Erhani nuk do të ndaloj sonte në Prishtinë për të marrë udhëtarët që kanë destinacion Beogradin. Njësoj do të veprojnë edhe dy kompani të tjera që kanë linjat e rregullta për në kryeqytetin e Serbisë. Nga kjo e premt, janë anulluar udhëtimet në relacionin Prishtinë-Beograd. Ai individ të caktuar kanë bërë blerjen e biletave, ca prej tyre janë futur në autobus dhe kanë zbrit gjatë rrugës deri në Ushtrip ose Mitrovicë. Ca prej tyre nuk janë futur fare në autobus dhe kemi pas kthim të biletave. Çitaku mohon të ketë valë të rejtë e ikjeve nga vendi, por thotë se linjen e kanë anulluar në pajtim me kompani transportuese për shkak të kishpërdorimit të tyre nga grupet e caktuara. Kemi pas tendencë nga qarqet të caktuara, nga individet të caktuar për të nxit njerëzit në hall, qytetarët që kanë halle, për të zgjedhur një rrugë të tillë ilegale. Për këtë, Çitaku thotë se ka deponuar dëshmi të xhiruara të cilat i ka dërzuar në organet e sigurisë. Ai thotë se ka edhe një argument tjetër për konstatimin se po bëhet propagandë. Këto linja fillojnë nga komuna tjera, Dragoši, Prizreni, Gračanica. Pse do ishte Prishtina më atraktive për të udhëtuar në drejtimin e përfolur se sa Prizreni? Ndryshe interesimi i qytetarëve për të udhëtuar drejt Beogradit, këtu në stacionin e autobusëve në Prishtinë nuk mungoi as të premten. Ko kështu, ko mas ko interesim, normal që kam posi gjithë një. Që në kështi interesimi është, ka posi edhe maherë për Beograd, ka posi interesim.
e ata do të mund të udhtojnë akoma vetëm se jo nga Prishtina. Demiri e përmendi ditën e martë kur këto linja Prishtin-Beograd do funksionalizohen përsëri. Klan Kosova ka kontaktuar kompanitë e udhëtimeve që destinim kanë Beogradin dhe ato i thanë televizionit se do të vazhdojnë vijat e rregullta me nisje nga Dragashi e Prizreni duke eliminuar Prishtinën deri në vendimin e ri. E tani do të lidhemi direkt me Teatrin Kombëtar të Kosovës, ku aty është kolegja jon Merita Neziri, ku aty përveç aktorëve dhe të shfaqjes dhe publikut ka prezencë edhe të policisë. Merita, a mund të na thuash se çfarë po bën realisht policia tek teatri? Po Fjorend, përshëndetje, pra, siç e theke edhe ti, policia është e pranishme rreth Teatrit Kombëtar të Kosovës, ku po jepet shfaqja 55 Shades of Gay, një shfaqje kjo me krim të Jeton Nezirajt dhe me regji të Blerta Nezirajt. Është paralajmëruar se kjo shfaqje do të ketë skena eksplicite, prandaj edhe është menduar se dikush do të reagoj, mirë po deri më tani asgjë nuk ka pasur, policia nuk ka reaguar, megjithse po qëndrojnë rrotull teatrit. Do më thënë, shfaqja vetë se ka filluar, njerëzit kanë hyrë brenda dhe është menduar se kjo shfaqja do të zgjasë rreth një orë gjysmë. Ne do të jemi këtu të shojmë se çfarë do të ndodhë. Merita, faleminderit ty për këto informacione. Edhe komuniteti artistëve në Pejë është i shqetësuar, autoritetet në këtë qytet kanë vendosur që të rënojnë objektin e vjetër gati një shekull, ku ishte shkolla e artit. E zyrtarët komunal nuk po e kuptojnë pse po i kritikojnë artistët. U ndërtua në vitin 1926 e në objekt shkollor u kthye në vitin 1949, kur edhe u hap shkolla arteve aplikative Odisej Paskalje. Por tani, gati një shekull më vonë, u morë vendim që kjo ndërtese vjetër në Pejë të rënohet. E një gjë e tillë ka shqetësuar komunitetin artistik në Pejë, ndërsa kanë gjallur reagime të mëdha edhe të shoqërisë civile. Rënimi ka qenë një akt goxha i keq që ka ndodhur, pasi që shkolla e arteve, objekti vjetër i shkollës së arteve, e cila është rënë, ka pas vlera historike dhe kulturore edhe ka qenë pjesë e memorisë kolektive të qytetit Pejë. Meqenëse se ky objekt nuk ka qenë pjesë e trashëgimisë kulturore, drejtori i festivalit Anibar thotë se nuk ka qenë drejtë të rënohet pa pasur të paktën një debat publik. E në komunën e Pejës thonë se këtu do të ndërtohet një shkollë moderne. Shefi kabinetit të kryetarit Durim Sheremeti tha se janë konsultuar me ekspertë të shumtë para rënimit të objektit. Është shqetësuese që një komuniteti tonë, një artistëve, reagon për një aneks në të cilin nuk e dinë asë që është zhvilluar. Aty mësim asë njerë nuk është zhvilluar kohët e fundit. Është rënuar sepse ne jemi duke planifikuar ndërtimin e shkollës së re të artit, e cila është një shkollë jashtëzakonisht moderne. E i lumtur me rënimin e aneksit të vjetër, është edhe drejtori i shkollës Haxhi Kastrati. Kjo si pas ti, pasi më në fund rrëth 350 nxënës të kësaj shkolle, do të kenë kushtet të dinjitetshme të mësimit. Është konstatu ekspertët dhe arkitektet, e kanë konstatu që ajo hapësirë objektit i vjetër nuk ja vlen dhe nuk e plotësojnë kushtet për të zhvillu mësimi dhe kanë konstatu që investimi ose renovimi i saj i mrenzme do të kushton të sa ngritja një hapësire të re shkollore. Kove të fundit, aneksi shkollës nuk është përdorur për mësim, por vetëm si atelje. Me fillimin e punimeve të gjitha pajisjet janë sistemuar në shkollë në të cilën do të vazhdoj mësimi, deri në përfundimin e projektit për objektin e ri, i cili do t'i siguroj këti institucioni arsimor, hapësira moderne të shkollimit. Pak naci për një objekt të shkollës ka dhe në bitit e poshtë më të shtërpëcës, atje në zëndësit po kanë të lashe me transportin, për në shkollë në një fshat tjetër. Është mëngjesi së premtës, ditë mësimi për nxënësit, por jo edhe për fëmijët e bitisë së poshtme të shtrepcës të cilët po protestojnë. Ata po kërkojnë të mësojnë në shkollën e fshatit që ndërtoi i kfoi në vitin 2005, e që asnjë ditë mësimi nuk u mbajt në të. Imi me kam gulje që kjo shkollë mu që jelë këtu në për nxënës atër, mësë me pas problem, se ata në i bojnë një gjithë dhe një mujë, dy mujë, tani prapë vjen puna së kërësëndë që ka ordën.
Drej këtë vit shkollorat alltuan e shkollën 5 km larg fshatit e tyre, me telashet e transportit të cilin heru a pagun të komuna e her jo. Këtë probleme i kanë shtyrë prindrit që të dyshojnë se kjo po bëhet me prapavi. Pikën më të dobën e kanë gjithë të fëmija. Nëse fëmijët mbesin pa shkollë, na s'kemi tjetër zgjidhje. Atëherë pelon komunë etnike që shka qenë. Eci në këmbë nuk po e shohin si zgjidhje për shkak të distancës dhe rrezikut që mund të ekspozohen fëmijët. I ka 5 km vëlla prej këtujt, edhe ka kalojnë apo 3 fshata serbe që s'mujnë nuk janë atë sigurun për me shkua dhe edhe s'kanë siguri. Edhe nëse komuna vendos të hapë shkollën në objektin që është ndërtuar në fshatin e tyre para 12 viteve, do të ketë edhe një problem. Parcelën për ndërtimin e këtij objekti e kishte falur Mohamed Tahiri, por me kusht që të punësohet si mirëmbajtës. Më kanë maltretuar po është nart, bëjnë punë se ke vend punës ka kujt s'ka. A nuk jam kundër shkollës? A kush shkolla çuhet, a kush me jati me punës më punon? Ose ndërprej, prandaj nuk e çoj. Zëvendës drejtori i arsimit në komunën e Shtërpces, Sadik Imeri, po thotë se nga hëna nxënësit do ta kenë transportin e siguruar. Vozici është i njëjtë, është shofer i njëjtë, është kombi i njëjtë, mirë po për matutje në njërën se si është zgjedhur. Ky problem do thotë unë nuk jam i përgatitur se duhet mi bëhet disa llogari tjera. Këti premtimi nuk po i besojnë prindrit nga përvojat e së kaluarës. Atyre nuk u pëlqen as vozici që u abart fëmijët. Ai më bën ndërmë muzikë serbisht. Jo valla. Nuk ka asnjëri adekuat. E për fajtë të rriturve po dëmtohen nxënësit. Megjithatë, ata nuk i kanë humbur shpresat për aftësinë në profesionet që janë ndërrojnë. Unë doktor. Po le. Unë mëso. Të paknaqur me pushtetin lokal janë edhe banorët e Domanekut Malisheves, atyre nuk po u pëlqen puna që po bëhet në pastrimin e projt fshatit për shkak të vërshimeve. Puna që u bë këtu një ditë më parë në zgjerimin dhe pastrimin e këtij proji nuk po u pëlqen as pak banorëve të fshatit Damanek të Malisheves. Ata thonë se komuna Malisheves gjeroi proji në zonën ku nuk ishte nevojshme, pasi kur ka të rreshura, është pikërisht pjesa ku ndërprejnë punimet, ajo që vërshohet nga ujrat. Përfaqësuesi kësaj lagje, Burim Krasniqi, pohon se komuna i kishte premtuar qysh para 4 viteve që ky përua të pastroi tërësisht. Ai thot se mbeturinat e shumë fshatrave bartën përmes këtij proje. Pa nevojë është qela nina, por sa ka nevojë mos qelën këtë pjesën nina. Se nëse nuk e qel grykën ku është zonë, ti këtë qelën i rrapit. A ne vetëm bën rezervuar. Edhe e kanë la punë, shkova në komunë te kryetari, më tha 400 metra në kompyti mos qel. E shqetësim edhe më i rënd për banorët është se në këtë rrjedh derdhën edhe ujrat e zeza. Është një herë që rrallë kush mundet me dëru këtu. Ka edhe më shkurnja, këtu e në bo falë kanalizimit i cili ka shpërthyje kanalizimi ura të zeza. Kjo gjendje bëri që dikush të apësoj edhe me bakti. Ka ndodhë, mu rasti më ka ndodhë vetë, mu lupa që të ka pjoj të zej edhe së mu. Por, dërisa Burim Krasniqi thot se kreu i komunës ja pranoj tjetë kryer puna, në komunë thonë se punimet vetëm sa ka nisur, ani se ky projekt nuk ishte në planifikimet e tyre. Drejtori urbanizmit Ahmet Morina tha se kjo është vetëm faza e parë e punimeve. Tërë faza e parë dhe të fillon me 400 metra, edhe po besojmë që dhe të bojmë edhe fazën e dytë dhe të përmirësojmë atë gjendje. Të premtën, këtu nuk u pa kush duke punuar, por Morina premtoj se posa të bëtë pastrimi do të regulon edhe pikat ku ka prishje të rjetit të kanalizimit që ujrat e zeza të mos derdhen më në këtë përua. Në rëmë tem të informacionit, policia në Mitrovicë ka njoftuar për vdekjen një 37 vjeçari, ai humbi jetën në aksident trafiku në fshatin Lusht në magistralen Mitrovicë Skënderaj. Lajmin për Klan Kosovën e ka konfirmuar Avni Zahiti, zëdhënës i policisë për rajonin e Mitrovicës. Sipas tij, dyshimet e para janë se ai ka humbur kontrollin e makinës dhe është vetë aksidentuar. Rasti ka ndodhur dikur rreth orës 5 të mëngjesit të ditës së sotme. Meksika është goditur nga një tërmet me i fuqishëm që ka rënë ndonjëherë në vend në shekullin e fundit. 33 persona janë konfirmuar se kanë vdekur nga tërmeti që është goditur sot Meksika në orët e parë të mëngjesit, sipas orës lokale me magnitud 8. Autoritetet në Meksikë kanë paralajmëruar se mund të ndodhë edhe tsunami në regionin që është prekur nga tërmeti, shkruan The Guardian. Ky tërmet po cilësohet si tërmeti më i madh i shekullit, andaj edhe qytetarët janë paralajmëruar që të largohen sa më shpejt. 4 persona është konfirmuar se kanë vdekur në Chiapas dhe 2 të tjerë në Tabasco.
Espresso, asgjë më shumë. Në këtë edicion ndoqët. Stacioni autobusëve në Prishtinë ka ndërprerë të gjitha linjat e autobusëve për në Beograd. Vendimi është marrë pasi që individët e papërgjegjshëm kanë bler bileta dhe gjatë rrugës kanë kërkuar të zbresin nga autobusi. Seanca për votimin e Ramush Haradinajt për kryeministër të vendit do të mbahet nesër në orën 16, por mandatari për krimin e qeverisë gjatë ditës ka deklaruar se ende nuk i ka emrat e ministrave. Shikues të Klan Kosovës, tuarën fund, ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë dhe mirëmbeçi.